Vedem pak. Mesim sushi. Se unë mi shtëpis tani këtu. Ai shtëpis. Vini me sa fishë që ratoni, negocioni i rrotit. Vani çdo të paguim ne, vetë do të paguosh sonte. Po po i. Çfarë do të bëj zemra? Mirë të, po them të. Çfarë do të bëj zemra? Po mirë shumë. Po si jeni me shëndet o vura? Gjithë mirë. Po sa shavan? Shumë mirë. Sa kanë nancisë. Faleminderit. Vani djem kanë, ta kanë lënë xhurm. Profesor Shabani ka lënë shumë gjurë. Po, të gjithë, të gjithë nga pak. Po, po, po. Edhe këto kanë lënë gjurë. Mos të mbetet hatri që i bëjë. Jo, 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 nuk i kene tatri, këto janë quna, të janë quna. Quna të edukuar. Quna me histori, jo. Me pedigre. Do të Shabani. Shabani krenojmi. Shabani me... Ashtu. Dhe më dhëmë që Shqipria një Shaban ka. Po, bre, Shqiptaria. E, këshu që... Shqiptaria, mësatë. Megjithatë, jo vërtet vani, sinqerisht njerëzit të duan më shumë se ç'e mendon ti. Më vjen mirë. Sinqerisht, edhe nuk di të bëj like, apo fal, as komplimente nuk di të bëj. Faleminderit, faleminderit. Po, flas vetëm atë që e dëgjoj. Mentori, kjo është vetëm mirë, mirë edhe pse jo më i ftuar në radio, se mentorin e kemi edhe njëri në media. Gjithsesi. Po në radio, që kështu pse jo më e shpalosur se më boni apo një mision me. Unë punoj 24 vite gati. Do vëzhgoj don që të cilëm në shtëpi. Tash kur po thonë Kosovë Shqipni po duket shumë disi lart. Jo, mor po Kosova Shqipni. Ne atje jemi në shtëpi, ju jeni këtu në shtëpi. Po kjo është më bukur. Prandaj është kohë tani që njerëz të mirë, muzikantë të mirë, artistë të mirë, po destin do të tuipat kreditin. Ne them këtu domthonë tu dihet vlera. Duke pas parasysh edhe kohën të cilën ne po jetojmë. Unë mendoj që këto mbledhje janë më së të domosdoshme. Sepse ne në fund-fundit edhe përqejmë një mesazh për gjenerata e re apo jo. Do të bësh. Po vana, kjo është shumë drejt. Do ta rrit traditën, do ta rrit muzikën, do ta rrit instrumentin. Po van, patjetër që do. Viteve 80. Ne kemi një mision. Po. Viteve 80, son jam gjenerat më i vjetër, jam në 1973. Pa se fillosh, do vi me nisin më të madhe. E pra. Tek emisioni do vish. Të këndojmë do ta bëjmë fjalë për ty do vi. Atë. Ta jap fjalën. Po të dëgjosi këto. Tani bujrum, bujrum thuaj. Ky mësit i mirë astriti. Po mësit më sëmdra. E jo, jo, po mëndra. Ata do të them dy gjëra shpejt e shpejt nga ai malli i ynë që ishte i madh gjithmonë për Shqipërinë. Është interesant. Po. Viteve 80, diku vitet 1980, vin dy bija të gocat tezës së gjyshit tim nga Shqipëria. Bile, tash ka vdek vonë një profesoresh që është bia e njërës vajzë të tezë. Profesoresh Amerivane Skenderi, biokimiste. Ndështë ta këni dëgjun, dështë ajo. Mi të vinë ato, tezja në gjmije, u thoshim, dhe tezja që le bije. Atë shumë e donim ne Shqiprin, si voglush, kisha qenë në prehrin e njërës, nuk i ndroja pantolonat, jo se kam qenë në prehrin tezës prej Shqipnije. Dhe më dhenë, katë shumë e donë. E dyta ka qenë një marmalad, mos ga bëj Elbasanit, a ka pas fabrikë të nuk e hapja, jo se kjo është e Shqipnisë, mos e qenë. Kështu ka qenë ai malli ynë. Vallata e kohëve të para. Po vakt, e vakt. Po marë vakt. Tëri, natku, më falë, Astrit. Se më flasë shumë, falë. Se unë të thashtë qa do me qeras, kemi dhe qaja ty të nëzeta, qa ke qirë. Po ti e do me kongë, unë zbët vjallë, për ty jo një. Kongë, po, rresht, pa numërin. Me kongë e ke që vëndë. Që më dëshërush, me të fatë ty. Po, a? Paska. Po të mundaj në vani, a shumë. Oke, që dëshërush me të fatë ty. Ja, së është të thonë në këtë moment, në është ta ma vonë. Ma se më vonë, në bë. E, vëndë. Në zë, e, vëndë. Dhe që se imi këtu? Ne ti si thëmë këndëja. A, ty po, ty bu. Aha. Me të parë me të bërë. Si mbas rrjedhës, edhe e bëjmë, pse jo. Këtu paska me sa pushon. Po paksa mezër. Mezër. Me këto që mirë. Me këto që çoj verdh. Po të ta ndal edhe telefonin se jam hyj këtu. Këtë falë, se më dohën këto gjëra mu. Ska gjë në ndërë. A, ashtu. Kjo është më. Mu se vitë më ndërë. Gjithë ska është gjallë. Ne jemi... E Korani e pështjelë kështu. E përshëndesim me Korani. Miku i një përbashkët. Po, së bëtë fjallë. Pra, kalëm pak. Bentor dhe Astrit, edhe ju miqtë e mi, kalëm pak të tema e muzikës Shqipëria e mesme. Oh, bërë. Sa e bukurën Shqipëria e mesme.
Po sa hidrojnë ta t'ju Jo mërë, ta shkjela ja, to ja, i knojmë dhe i dupnë Po vesh për nga hidrojnë Në ato kanë kur të përgësën shaba Kanë dhe ato traditë dhe veta si jugu, si veriu A është Shqip? Shqip Shqip, Shqip, Shqip Vetëm Shqipa si Si e mes më është e jona, me gjitha te është e jona dhe se japin kujt Vesh më s'na e marrën Tani me bo me folë për Shqipin e mesme Hy është pa mundësi Se ka shumë Deti Por do mundohemi Me pak sa aq sa dim Aq sa këndojmë Po më mirë kur thot Genti ka një shprehje thot Ne ja themi me muzik Kështu që Mos të flasim shumë Kështu që e mos ta Kalujem shumë Për me voli Ne ja themi me muzik Unë e vani flasim Nuk është problem Dojmë nej Kini qep të një ty këndoj një kënga Se fillojmë flasim pas edhe për Shqipin e mesme O të këndoj kërë që ka problem Ta këndoj një këngë të të përshëndes unë ty Hajde, përshëndet Shëhë që ashi e ke Në sol, kalan e dursi Zëmë edhe knaqën e miq Shava, shava, lana, shishtu I pëdase
Gecu mu mu se zemra Ota mu se zemra Se vali Como da fono, cana posso meta, e ci muoio no, la la chiude viene, come da fono, la da posso meta, e ci muoio no, la la chiude viene. E, më ju lumë shumë durë më shabat Sa të përë, ta një kur të rritë është e mërë vanë Vo, së rritë Mentor është knajsi e vla është knajsi është knajsi Shkullu ka në putë Kuma gjete Po, si që folëm Si duket po Për me hytë e Shqipëria mesme Hymë sot e zdje se kur dalim Mirë, kur ke fillu ditë këndash? Unë mentor u bë afërsisht nuk po e them kështu po 15 vite gati që kanë mosha 21 po nuk u përcaktove për muzikë të dyshim gjithmonë ke këndu shqip dhe kjo më çudit ai opus i yt i njohjes edhe këngëve të vjetra shumë ka edhe trashëgimi unë familjare po përmendi babën si që thash edhe më parë po siç e thotë legendi e kam trashëgimi nga babai kemi kënduar që do të thotë kemi thënë edhe në emisione të tjera bashkë me babin kemi kënduar prej katër brezash që këndojmë stër gjyshi gjyshi babi un gati 5 si bie ti e kemi e katra E kemi si ta shpjegoj, e kemi në gen. Këngë. E kemi gjithë si fis. Ode. E kemi në gjak muzikën. Po mirë, kush këndon këtë muzikë shqipe më shumë. A bra. Po siç e the edhe ti, në kohën që fillova të këndoj unë, nuk ka qenë le të themi e popullarizuar, e dashur për gjenerata. Jo, pati një rënje muzika e Shqipërisë mesme. Ishte në fanzinë U futën sa tema muzika të tjera, rrymat ndryshme, sa që muzika e Shqipërisë mesme u distancu u goxha. Por normal, vinte keqë, por që me bo. Por me galimin e kohës u kuptu që këto që ndërhyn, që u futën sishin, nuk janë të tonat shumë jo, pra. Nuk janë të tonat. Pra hyri doli. Një përdorim. Hyri doli, ashtu si hyri doli. Si që e shofim dhe sot po. Tabani Shqipëria mesme pak të në atje Jo të ne, po besoj se edhe këtu Apo jo asrit Ma dje me qa kam Pa dhe kam dëgju Se kam qenë dhe në Gjakov Në Prizren Në Gjilan e në Prishtin kudo Shumë për e dunë edhe Shqipëria mesme këtu Ma dje ju e keni dhe E doni mos të më tepër se sa Popullu ju në atje Apo jo Një merit me qera më abeti për këngëtarët edhe muzikantat e Kosovës Që e trashëgojnë Muzikën tonë Po muzikën Shqipërisë mesme Muzikën tonë Një popullu Shqipë përgjithsi Një popullu spërtial Edhe këne nuk Luhet ka shumë sa luhet ke ju E keni Për shumë e qëtish Po Një merit për ju Për zotë E keni pak më teksuar se popullu ju në Shqipëtar Duke mos se humbur kuptohet edhe rolin që e keni pas ju kuptohet se ne juve kemi pas si një pasqyrë, si një reflektim kur e kemi pas vetën apo jo ju e dini historinë e popullit për atë Kosovës e dini mos kthehemi tash më tyre po me që dhe nevi juve kemi pas si dhe dritore sidomos për muzikën popullor apo sepse këngët e bukra qoftë nga autorët e cilët edhe nuk kanë qenë atë kohë shkollum po edhe nga shekullit dhe të 20 e këndej me autorët ose themi me kompozitorët e muzikës shkodrane të cilët e kanë ngritë në tjetër nivel muzikën popullore duke mos se përjashtu edhe normal edhe muzikën e
Shqipërisë mesme. Thjesht mu po më mirë që edhe këtu tek ne edhe rinia sot kësaj dite do të i njohin këngë të Shqipërisë mesme i përjetojnë. Kjo është ajo që më zon më tepër. Se jo vetëm ta di ta ndëgjosh. Po desha të tekson. Se ajo ku ngulitet do të thotë në shpirt, ajo e transmetohet ta zëm edhe tek gjeneratat që vijnë pas. Do ne kemi obligim ta transmetojmë. Mos të rrimë atë që ishte parës që sapo the vani. Normal që gjua jote mbetet e jotja dhe uja gjithmonë do të jetë uja. E pra po si shyrim. Mirë po, çdo gjë është mirë ta provojmë, ta shikojmë, ta studiojmë mirë, ta kemi një diapazon më të gjerë. Jo, s'ka zyrt keqe. Thjesht edhe un apo të gjithë muzikantët apo kolegët tan në po flasim pak të në Tiranë, eksploruan më, kemi këtu lloj muzikash. Normal. Por gjë që s'është çka po. Hyri doli, siç e thash, mentor. Po. Sepse kjo është e vërtetë, më duhet të bëj shqiptar. U lidhëm me mfal, tu mentor, edhe mfal lutem. Po themi pas tek parashtit e tu apo a fati gjenerat pas gjenerate, apo kjo është ajo që ne kemi në esencë, dhe ne e kemi. Ne e kemi me borxh edhe u kemi me borxh që ta ruajmë dhe ta kultivojmë këtë muzikë. Prandaj nuk guxojmë me shupe. Ti faleminderit më vëllai, inshallah, domthon fjala jote në vesh të kujdo instrumentet e membranofonit. Nuk do ishte mirë, do ishte mirë se unë kuptoj edhe unë ndjej atë që të ndjej. Zbotuar do të bëj telet te vani, do të bëj telet te vani prap. Po mentor. Po vani sepse të jesh në moshën tënde dhe të lëvrosh këtë dhatë muzikë. Është mesele, do të thonë të dish tekstet, të umbetesh besnik këngëve, të mos i shkatrojmë apo jo, profesor Shaban, sepse kënga nëse prishet, astrit, nëse dëmtohet, ajo do të na mallkoj, do të na mallkojnë brezat. Nuk ka më keq kur prish kur defomunikon. Do të rrimë besnik. Keni dëgjuar për Luan Hajrën e ndjer, këngëtar Luan Hajrën. Po si jo. Ai ishte fanatik i madh. Ti rrin besnik tekste. Po. Shumë ti rrin besnik tekste. Po si jo. Kjo ka rëndësi apo jo? Mentor, unë mendoj që edhe kuptohet tash për tekstet, ajo nuk i diskutojmë. Normal kjo është njëra ndër segmentet apo faktorët kryesorë. Vjen melodike natyrisht. Ajo është diskutohet. Nëse bën mendëri vetëm pak, po vani, pa problem. Është si thua, Shqipëria mesme nuk duron ta prishësh tekstin. Del nga karakteri. Del nga origjina pasaj. Këngët e Shqipërisë mesme kanë, le të themi, si historie. Domethën, ja prishë fjalën, humbi historia, nuk u tha. Normal. Nuk përfundoi historia apo jo. Ashtu është, me historia. Shumë këngë me historia. Sa këngë kanë është. Bos tekstet janë Megjithatë, ju jeni mysafirët e mi.